Tani, të thëmë të drejten, në këtë moment, jam me emocione, përshkak se Shkëndija, ditët e fundit, është e arritë sukseset më të mdhaja si klub. Neve kemi andru një gjotë të tilë, por si ekipa e parë, po ashtu edhe këta ekipat që janë Zinxhir, janë të arritë sukseset e mdhaja. Me fitimin e kupave, vendeve të pare, gjitha dhe. Kjo është një për neve, unë si rithemelus dhe si kryetar, më bënë shumë krenar, përshkak se tanë mundin që e kemi dhënë një kote gjatë, edhe tash e japim në njërë indirekte, va falim kretë, dhe kjo një suksesi madhë për qytetin, për Shkëndin, për të rritet e tovës dhe për gjithë kombin tonë. Si një rithemelus i Shkëndijës, si një ish doktor i klubit, si një njëri që ka kontribuar për këtë skuadër, është si realizimi i ëndrës të shohësh tani ekipin të jetë 32 pikë para vendit të dytë, të jetë në finalet të kupës, të ketë gjithë ekipet e moshave kampione. Është realizimi i ëndrës sepse në kohën kur ju po vepronit, kjo ishte thjesht një gjë e pamundur. Shifni, unë nga natyra jam i tillë që çdo herë jam optimist. Në fillim kur e rithemeluam neve Shkëndin, unë u thash të rive të tovarë, se neve për një kohë të shkurt dhe të arrim të gjitha sukseset dhe shumë të rive të luajnë edhe për reprezentacionin dhe jashtë Maqedonisë të luajnë. Ato disa u quhte diçka e pamundur. Mirë po, në bazë të njerëzve të cilët neve në këndimua edhe entuziasmin e madh që e kemi pas neve në bazë rithemelimit, neve për tre vitet e para i kemi kaluar të gjitha kategoritë dhe kemi ardhë në kategorinë e dytë. Mandej, një vit bëm pushim, mandej hinëm në kategorinë e parë, ku jemi edhe tash, edhe jemi me të vërtetë mund të them se një prej ekipave më të suksesshme këtu në Maqedoni mbas Vardarit, mirë po flasim për kohën e tashme, neve edhe një kohë të gjatë Shkëndija do të sundoj me futbollin në Maqedoni, për shkak se rinia e Tetovës ka kapacitet. Kjo sponsori tashëm që ka Shkëndija mund të bëje gjëra të mëdha dhe mendoj se Shkëndija përveç këtu në Maqedoni edhe jashtë Maqedonisë do të arrijë suksese në kupat evropiane. Zoti Bejëti, tani kur po bëhemi gati për të festuar titullin e dytë, do zoti edhe kupën e dytë, sigurisht që duhet kujtojmë që meritat janë të gjithëve. Prej të njeriu i parë, prej të themeluesit, rithemeluesit, po gjithë tjerët që kanë dhënë edhe kontributin më të vogël qoftë për këtë skuadër. Por thjesht Shkëndija prej kur ka hyrë ekolog është e një performancë tjetër. Pajtoni me këtë. Pajtohem edhe masa e vërtet është. Kontributi është i të gjithëve. Shfrytëzoj këtë moment që t'u falenderojm gjithat e njerëzve prej rithemelimit e këndej që kanë kontribuar në Shkëndijën që të arrijë deri në këtë situatë. E tash kur kemi një kompani kaq të fortë, e cila e kontributi asaj është i pa smundet kërkush ta bëjë një gjë të tillë, unë mendoj se gjithë tetovarët do të jenë falënderues, për shkak se tani neve kemi e treguar atë se si shqiptar, si komb, jemi edhe për futbollin. Edhe Tetova me rrethinën ka talentet më të mirë të futbollit. Për fund, më 20 maj festohet titulli i kampionit. Keni ndonjë porosi për gjithë ata që mbështesin skuadrën e Shkëndijës, të grumbullohen së më shumë njerëz? Unë mendoj se kjo ditë duhet të jetë një ditë festive, për shkak se arrim një sukses shumë të madh, rekord mund të them, për shkak se të jesh në vendin e parë dhe aty të ditit ti me 22 pikë sa kemi, 32 pikë para të ditit, kjo është rekord, mendoj se ndonjë ekip tjetër në Evropë nuk ka kështu. Edhe prandaj kjo duhet të tregohet mbar popullit këtu edhe jashtë se çfarë suksese ka arritur Shkëndija.